Kur kanë mbetur gati 3 muaj deri në zgjedhjet komunale, thuajse të gjitha partitë kanë zyrtarizuar kandidatët e tyre për kryetar të PE-s, me përjashtim të lëvizjes vetëvendosje. Gazmend Muaxheri sërish do jetë nga Lidhja Demokratike, Astrid Ademaj nga PDK, Rustem Berisha nga AK, ndërkaq nga vetëvendosje emrat të përfolur janë Gazmend Agusholli dhe Gëzim Mekuli. Nga shtabi Lidhës Demokratike të Kosovës, partia cila ka udhëhequr në këtë komunë për 2 mandate, janë të bindur se do fitojnë edhe një mandat tjetër. Pritjet tona janë të natyrshme që ne të fitojmë edhe mandatin e tretë me kryetar Gazmend Muaxherin, edhe si vjet do thotë ne pretendojmë edhe jemi të bindur se do të fitojmë pa balotazh. Ka premtime që ndoshta për disa faktorëve të ndryshëm që nuk varen nga komuna kanë mbetë pa u realizuar. Po ka shumë për gjëra të tjera që janë realizuar, nuk kanë qenë fare premtime. I bindur në fitore shprehet edhe kandidati i PDK-s Astrid Ademaj, duke thënë se programi që do të nxjerrin si parti do t'i zgjidhë problemet e PE-s. Problemi kryesor në komunën e PE-s është komunikacioni rrugor. Edhe për këtë ne kemi bën një fizibilitet me ekipin që kemi në teren, edhe në këtë rast ne do të dalim me një propozim konkret për zgjidhjen e këtij problemi, i cili është problemi kryesor bazik edhe në veritës përqytetare të PE-s. Nga shoqëria civile që bëjnë mbikëqyrjen e zgjedhjeve në këtë komunë që nga pas lufta, besojnë në një gardë të ashpër mes partive. Gazmend Muaxheri është prapë një prej kandidatëve kryesor për meqen kryetar, domethënë ka krijuar një lloj force, edhe na pedim që kur është çështja për të kryetar, këta që kanë qenë kryetar kanë shumë përparësi në krahasimet e tjerë për shkak se i din rrethonat në të cilat ndodhet çdo lagje, çdo qytet. Mund të ketë ndonjë kandidat pavarur, shihen disa emra ose ndonjë parti e vogël që do të qetë ndonjë kandidat, por prapë se prapë nuk me këto që apo shihet, do thotë PDK-ja është një emër i ri për kandidat. Veton Mujaj nga organizata joqeveritare Syri i Vizionit nuk pret që fituesit të zgjedhet në raundin e parë. Pak a shumë do shta numri i atyre që kanë votu para 4 vjetëve, drejtim të LDK-s mund të shkojë një pjesë e vogël të vetëvendosja ose dika tjetër, plus jo këto pjesa e gjeneratës tre që pedim në një farë forme që ka kanë drejtu votën, kështu që unë personalisht pres një balotazh mes të LDK-s dhe vetëvendosjes. Zgjedhjet lokale në Kosovë do mbahen në 17 tetor të këtij viti.